Mirëmbrëma zonja dhe zotrim, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Do të fillojmë njëherë me lajmin e parë, në fakt nga politika. Lulzim Basha, shkruetari i ri Partisë Demokratike, në një garë përballë antarësisë. Socialistë Blu, numri 1 i Bashkisë së Tiranës, ka fituar përballë ministrit të Transporteve Sokol Oldashi me një diferencë të ndjeshme. Shpallja e rezultatit është bërë nga lideri historik i Socialistë Blu, Sali Berisha, në përfundim të procesit të numërimit të votave. Një epokë e re për Partinë Demokratike e ka vlerësuar Berisha këtë zgjedhje, ndërkohë që ka shmangur komentet për kandidatin tjetër Sokol Oldashi. Antarësia e Partisë Demokratike zgjodhi me shumicë votash kryetarin e ri të saj, kryebashkiakun Lulzim Basha. Basha garoi përballë Sokol Oldashit, ku edhe mori shumicën e votave rreth 80% të antarëve që mbajnë kartën e Partisë Demokratike. Sali Berisha i ka dorëzuar kështu detyrat e tij kryetarit të ri, duke e uruar atë në detyrën e drejtimit të forcës më të madhe të djathtë të shqiptare. Jam këtu për të uruar përzemërsisht kryetarin e ri të Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, i cili u zgjodh në një vot plebishitare. I pyetur nga gazetarët për disa komente pakënaqësie mbi mënyrën e procesit të votimit të bëra nga rivali i Bashës në këtë garë Sokol Oldashi, Berisha tha se ky ishte një nga proceset më historike brenda Partisë Demokratike dhe se për të komente duhet pyetur vet Oldashi. Lidhur me komentet e zotit Oldashi, ju duhet pyetni zotin Oldashi. Gara ka qenë një garë e shkëlqyer. Ka qenë një garë që nuk ka njohur Shqipëria ndonjëherë garë të tillë. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha akuzoi pushtetin e socialistëve si një pushtet të vjedhur e të lidhur me krimin, duke mohuar dëshirën për të drejtuar sesionin e ri parlamentar në muajin shtator. Berisha tha se ai nuk është i denjë për të drejtuar, por drejtimin më të fuqishëm ai do të shprehë brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Do ta kisha kryesuar me kënaqësinë më të madhe, do kështra një nder të veçantë, në qoftë se ky pushtet nuk do të kishte ardhur nga klanet e drogës dhe krimit dhe blerjes së votës. Janë këto arsyet. Nuk e konsideroj as pak të denjë kryesimin asaj seance dhe nuk do ta bëj. Kurse në grup, fuqishëm. Në fjalimin e tij të parë, si kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha deklaroi se prioritet mbetet realizimi i idealeve prej të cilave lindi Partia Demokratike dhe ëndrat që për shqiptarët janë ende të parealizuara. Në përfundim të procesit, Basha kërkoi mbajtjen të bashkuar të Partisë Demokratike. Nuk mungoi edhe falënderimi për rivalin në këtë garë, Sokol Oldashi. Ju falenderoj nga zemra për besimin e jashtëzakonshëm që më dhatë me votën tuaj për të marrë përsipër përgjegjësinë e drejtimit Partisë Demokratike të Shqipërisë. Të vlerave dhe idealeve më të larta në historinë e Shqipërisë, forcës politike të shembjes së komunizmit dhe eliminimit pasojave të tij. Jam thellësisht i vetëdijshëm se sa përgjegjësi e madhe është drejtosh një forcë që ka lindur nga lëvizja historike e dhjetorit 1990. Dhe një partije që ka bërë historinë e re të Shqipërisë. Falenderoj Sokol Oldashi, kandidatin tjetër, për kontributin e tij në këtë garë e cila dëshmoi para mbar shqiptarëve vlerat e patjetërsueshme dhe unike të Partisë Demokratike. Ne nuk harrojmë për asnjë çast se jemi të gjithë demokrat, antarë të një familje dhe do të ndërtojmë një opozitë krijuese, të fortë, ballore, por dhe alternative, bashkuar si kur më parë në vendosmërinë tonë për të rikthyer Partinë Demokratike në udhëheqje të projektit ton historik, Shqipërisë moderne, të zhvilluar dhe europiane. Po kush është lideri i ri Partisë Demokratike dhe personi që do të drejtojë opozitën në betejën e saj 4-vjeçare deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Karriera e tij në Kosovë dhe aktivizimi në politikën shqiptare përmes Komitetit të Politikave, përballja me Ramën në Bashkinë e Tiranës dhe sfida ardhshme si dy kryetar të partive më të mëdha në vend janë disa nga momentet më të rëndësishme në karrierën e tij politike. Lulzim Basha, kryetari i ardhshëm i Partisë Demokratike, pasues i liderit historik Sali Berisha në këtë forcë politike, merr përsipër të bëjë opozitën e majorancës së re mes dyshes Rama Meta dhe drejtimin e së djathtës, e dal humbëse nga procesi i fundit elektoral.
Po kush është politikani i ri Lulzim Basha, i cili mundi jeti Ramën prej 3 mandatesh në krye të bashkisë më të madhe në vend, e tashmë e ka përballë në betejën politike për pushtet. Basha do të kryente studimet në Universitetin e Utrechtit në Holand, duke u specializuar në të drejtën europiane dhe ndërkombëtare. Kariera profesionale e Bashës nis në maj të vitit 1998, ndërsa deri në 1999 ishte pjesë e skuadrës së hetimit të krimeve të luftës nga forca serbe në Kosovë. Në vitet 2000-2001 emërohet këshilltar ligjor në departamentin e drejtësisë të Unmikut. Deri në vitin 2002 Basha ishte zëvendës shefi i kabinetit të drejtorit të departamentit të drejtësisë në Unmik. Edhe nga nëntori i këtij viti deri në 2005, këshilltar special për tranzicionin, përgjegjës për përgatitjen e ministrisë së ardhshme të drejtësisë në Kosovë. Kariera politike e Lulzim Bashës në Shqipëri nis në vitin 2005, pjesë e 10-ra të rinjve që PD ftoi të bëheshin pjesë e politikës së re, e ashtu quajtura KOP. Ai u bashkua Partisë Demokratike të Udhëhequr nga kryeministri Sali Berisha në janar të 2005-s dhe brenda pranverës së këtij viti u përfshi në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, ku zgjodh antari Këshillit Kombëtar dhe kryesisë. Lulzim Basha u bë koordinatori i KOP-it, një ekip ekspertësh i thirrur nga demokratët për të përgatitur programin për zgjedhjet e 2005-s dhe që kjo forcë do t'i fitonte zgjedhjet. Basha ishte edhe ZDN-si fushatës elektorale, por u përfshirë pas zgjedhjeve të tregoliut në radhët e 140 deputetëve në Kuvendin Shqiptar në legjislaturën e tij të 17. Në shtator të atij viti, Lulzim Basha do të merrte drejtimin e Ministrisë së Punëve Publike, Transportit e Telekomunikacionit. Ai konkretizoi premtimin kryesor të kryeministrit Berisha ndërtimin asaj që sot quhet rruga e Kombit, kryevepra infrastrukturore e vendit. Në maj të 2007-s Basha merr postin e ministrit të jashtëm. Vetëm pas pak ditësh ai do të takojë me sekretaren e shtetit Condoleezza Rice, një takim që solli vizitën historike të presidentit amerikan George Bush në Tiranë. Në kryet e ministrisë së jashtme, Basha qëndroi deri në 2009-ën, ku dhe u mbajtën zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, ku Lulzim Basha udhëhoqi fushatën në qarkun e Elbasanit dhe këtë herë Partia Demokratike arriti të merrte plus 7 deputet. Në shtator të 2009-ës Lulzim Basha në kabinetin Berisha 2 merr ministrinë e brendshme, ndërsa vijoi punën e nisur si shef diplomacie për përmbushjen e kushteve të udhërrëfyesit për liberalizimin e vizave. Më pas do të vinte edhe betejë më e fortë e tij, ajo për bashkinë më të madhe në vend të Tiranës. Ndonse zyrtarizimi vonoi, kryeministri Sali Berisha dukej që e kishte bërë zgjedhjen e tij Lulzim Basha, që do të ishte kandidati i cili do të besohej betejë më e fortë, marrja e kryeqytetit mbas 3 mandatesh që u dhiqej nga Edi Rama. Lulzim Basha do rritet nga posti i ministrit të brendshëm dhe si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, duke u përqendruar në një fushat qytetare me një bosht kryesorse për të dhe koalicionin qeverisës, qytetarët janë të parët. Tirana është e para. Në një fushat e cila u përqendrua tek problemet e qytetarëve, Basha bëri një fushat ndryshe, e këtë herë duke dalë vetë pa praninë e Berishës në krah të tij. Nga kjo betejë Basha del fitues. Dhe betejë numër 2 mes tij dhe Tiranës fillon nga dita e nesërme, por tashmë si dy kryetar të partive më të mëdha në vend. Njëri në qeverisje dhe tjetri në opozitë. Pas shpalljes së fituesit të garës për numër 1 të Partisë Demokratike, ka qenë Sokol Oldashi që ka përshëndetur fituesin duke shoqëruar me rezerva për mbarvajtjen e procesit. Sikundër deklaroi edhe në përfundim të procesit të votimit, Oldashi kritikoi panshmërinë e strukturave në këtë garë dhe probleme të mëdha me listat e votuesve. Zgjedhja e kreut të Partisë Demokratike është e deformuar, ka qenë ky mesazhi që ka ardhur nga kandidati për numrin 1 të Selizë Blu Sokol Oldashi. Pas shpalljes së rezultatit nga lideri historik Sali Berisha dhe përshëndetjes së kandidatit fitues, Sokol Oldashi ka denoncuar parregullsitë që shoqëruan këtë betejë disa javore brenda partisë më të madhe në opozitë. Në një konferencë për shtyp rivali për kreun e Selizë Blu ka denoncuar sipas tij ndikimet mbi këtë garë nga brenda dhe jashtë partisë. Këtë garanci e kishte dhënë ende në detyrë Sali Berisha gjatë përgatitjes për zgjedhjet brenda partisë. Për zgjedhje kryetare të vit Partisë Demokratike u bë përmes një procesi të deformuar. Ky tension i strukturave ishte tërësisht i panevojshëm. Kam insistuar që produkti i parë i 23 korrikut duhet të jetë shëndoshja e Partisë Demokratike. Dje nuk e bëm, por shpresoj që nisim nga sot. U mbetëm i vendosur të përfaqësojmë me gjithë energjitë mia njerëzore dhe politike, militantët e Partisë Demokratike, në misionin për ta bërë PD-n më të mirë. Krahasaj, Oldashi denoncoi edhe shqetësimin që shoqëroi të gjithë ditën e votimit, problemet dhe me listat e votuesve. Nuk u qartësua procedura e përgatitjes listave dhe për më tepër në asnjë moment listat nuk u vënë në dispozicionin tim. Dita e votimit provoi se mira demokratë nuk gjetën emrat në listë,
ndërsa mira dhe tjerë u antarësuan në listën e votuesve në dy javët e fundit. Duke deklaruar se nuk do të largohet nga radhët e Partisë Demokratike, Oldashi kërkoi që kandidati fitues të mund të ngrihet mbi gabimet e sokaluarës duke shpresuar se do të ketë inteligjencën e mjaftueshme për të ndërmarrë këtë hap. Ai u shprehi vendosur për të përfaqësuar militantët e Partisë Demokratike në garën opozitare. Kolegji zgjedhor është shprehur sot në favor të ankimit të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim për të shqyrtuar provat filmike mbi rezultatin e qarkut të kuksit. Në këto kushte, përfaqësuesi Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike do të bëjnë edhe eksperimentimin e provave të ofruara. Në emër të Lëvizje Socialiste për Integrim, si ekspert do të jetë Ardian Polo dhe në emër të Partisë Demokratike, Zamir Hoxha. Lëvizja Socialiste për Integrim do vetëm 15 vota për të marrë një mandat në qarkun e kuksit ndaj Partisë Demokratike. Kolegji zgjedhor ka vendosur të pranoj ankimimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim mbi rezultatin në qarkun e kuksit, ku ajo pretendon marrjen e një mandati deputeti. Në vendimin e marrë pas dite, kolegji ka vendosur të pranoj kërkesën e përfaqësuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim për të marrë në shqyrtim provat filmike të cilat tregojnë dhe mos përputhjen e votave në raport me të deklaruarat në proces verbalet. Në këto kushte, bëhet me dije se do të jetë një përfaqësues i Partisë Demokratike dhe një Lëvizje Socialiste për Integrim, që do të bëjë të mundur edhe hartimin e një akti eksperimentimi mbi bazën e provave filmike. Lëvizje Socialiste për Integrim i duen vetëm 15 vota për të marrë një mandat të deputeti në qarkun e kuksit, ndërkohë që ajo kërkon shpalje të pavlefshme të rezultatit të votimit në 15 kuti të këtij qarku dhe pretendon se ka rreth 155 vota më shumë nga sa është deklaruar. Sipas vendimit të KQZ-s, ndarja mandateve për qarkun e kuksit është 3 deputet për Partinë Demokratike dhe 1 për Partinë Socialiste. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve vijon numërimi i votave për qarkun e Shkodrës, edhe pse Kolegji Zgjedhor për qarkun e Lezhës e shpalli këtë si procedurë të jashtëligjshme. Pas anullimit të procesit të numërimit të votave të qarkut të Lezhës, përfaqësues të Partisë Socialiste kanë deklaruar se kanë ankimuar dhe vazhdimin e numërimit për qarkun e Shkodrës. Ankimi i Partisë Socialiste për të rrëzuar rinumërimin e votave në qarkun e Lezhës ishte i mbështetur në mungesën e kuorumit prej 5 anëtarësh në KQZ, duke bërë vendimarrjen prej 4 anëtarësh të pavlefshme. Ilir Meta takon në krye socialistin Edi Rama në Selin Roz, edhe njerë në përfundim të këti takimi janë shmangur komentet mbi tematikën e takimit, ndërkohë që është vlerësuar i drejt vendimi i kolegjit për blokimin e rezultatit pas rinumërimit të votave për qarkun e Lezhës. Ka qenë i bisedë më shumë verore, sësa politike. Megjithatë, tre javët për të përmbushur, për të hartuar strukturën e re të qeverisë kanë kaluar. A diskutuat për këtë temë, zoti Meta? Për këtë mund të pyesni kryeministin e zgjedhur. A keni marrë ndërzim programin e ri i qeverisës për 300 ditë para? Natyrisht që çdo gjë do të bëhet publike në kohën e dur. Transparenca është mjaft e rëndësishme, por gjithmonë sipas ligjit dhe kodi ka qenë shumë i qartë. Se procesi i hapjes së kutive mund të bëhet vetëm me 5 votat antarëve të KQZ-s. Pra, këtë kompetencë mund të ketë vetëm kolegji zgjedhor në kushtet, kur gjysmë KQZ-ja ka vetëm 4 antarë. Pra, kolegji ka marrë një vendim të qartë, ligjor, dhe kushdo që nuk është dakord me këtë vendim, ndjek rrugën që përcakton ligjit. Ne presim vetëm zbatimin e ligjit. Gjykata e apelit në Durrës e ka shpallur të pafajshëm Milir Xhaken për vrasin e shtetasit Qeri Maloku në vitin 1998. Më herët për të njëjtin vendim të dhënë gjyqtari i shkallës së parë, Neritan Tabaku është penalizuar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Krahasaj Xhaki akuzohet edhe për vrasin e kryekomisarit Adem Tahiraj. Gjykata e apelit në Durrës ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së Durrësit për akuzat e ringritura nga prokuroria ndaj Ilir Xhakës në lidhje me vrasjen e shtetasit Qeri Maloku. Gjykata e Durrësit kishte dhënë vite më parë pafajsinë Ilir Xhakës përmes gjykatësit Neritan Tabaku, duke argumentuar atë me mungesë provash për përfshirjen e të akuzuarit në vrasje. Me provat e reja, akuza kërkoi nga gjykata e apelit dënim prej 25 vitesh heqje lirie për Ilir Xhakën në lidhje me këtë vrasje ku e gjithë vëmendja u përqendrua në provat balistike. Ndërkohë mbrojtja pretendoi se mungonin provat për përfshirjen e Ilir Xhakës në këtë vrasje. Trupi gjykues, pasi dëgjoi të dyja palët, vlerësoi se mungojnë provat e mjaftueshme për përfshirjen e të pandehurit Ilir Xhakja në vrasjen e shtetasit Qeri Maloku.
Në këto kushte, Ilir Xhakja u lirua nga akuzat edhe nga apeli për vrasjen e Qeri Malokut. Vrasja e këtij të fundit ka ndodhur në 26 korrik të vitit 1998 në vendin e quajtur Katund Sukt, ndërsa për vrasjen e tij akuzoi pikërisht Ilir Xhakja. Mbi Ilir Xhakën gjithashtu rëndon edhe akuza si i dyshuari kryesor për vrasjen e kryekomisarit Adem Tahiraj në shtator të vitit 2012. Foto ekskluzive nga vendngjarja e vrasjes së Marian Kollës janë publikuar në mediat greke, pranti shije i qartë armatimi dhe ushqime. Sipas policisë, është lehtësisht e frekuentueshme se ata janë ndihmuar me strehim në planet e tyre për arratisjen drejt Shqipërisë. Mediat greke kanë transmetuar fotot e para të shqiptarit Marian Kolla, i cili u vra nga forcat policore ditën e diel. Në vendngjarje sipas ekspertizës, viktimës i është gjetur vetëm një plumb pas shpine, që i ka prekur organet jetësore. Afër viktimës shihen qartë armatimi që të arratisurit mbanin në arrati një çantë me rroba dhe ushqimet gatuara. Kjo sipas policisë fakton se të arratisurit janë ndihmuar në planet e tyre dhe strehoheshin në një banesë. Sipas versionit të policisë, dy të arratisurit tentuan të kalonin një lum për t'u drejtuar më pas territorit shqiptar dhe kanë ndërmarrë këtë hap me idenë se një mjerkull që kishte mbuluar fshatrat kufitar të Greqisë Veriore s'do t'i lejonte ata që të pikaseshin nga kamerat termike. Teksa po esnin pranë urës së Vrosinës për të kaluar lumin, plani i dytë arratisurëve nga Trikala ka dështuar, pasi në gjurmët e tyre kanë rënë forcat speciale të ECAM, që prej dy javësh kanë shtuar forcat pikërisht pranë lumit. Këta të fundit, edhe pse me vështirësinë e mjergullës, arritën të shquanin në kamera termike siluetën e dy shqiptarëve në një distancë shumë të afërt. Specialet grek, pasi u afruan dy shqiptarëve në largësinë 15 deri 20 metër, janë bërë thirrje kolës e kupës që të dorëzoheshin. Në këtë moment tha një zyrtar i policisë, një nga të dyshuarit hapi zjarr me armë automatike. Filloi kështu një shkëmbim zjarri prej vetëm pak minutash. Si rezultat mbeti i vrarë një nga të dyshuarit, si dhe u plagos një pjesëtar i forcave speciale. Pas këtij momenti, forcat e KAM u ndanë në tri grupe. Njëri është vënë në ndjekje të dyshuarit të dytë, i cili u largua me vrap gjatë shkëmbimit të zjarrit. Njëri nga grupet qëndroi pranë kufomës dhe tjetri transportoi një policë plagosur. Policia ka ngushtuar ndjeshëm rrethimin për kapjen e Ilir Kupës. Dorës së djathtë të Marian Kollës, i cili u shpëtoi forcave të policisë dhe mendohet se ka mbetur dhe i plagosur. Në orët e para të ditës së sotme, një familje në Milot në rrethin e Kurbinit është grabitur dhe dhunuar nën kërcënimin armëve. Familja e shtetasit miniciale GS ka qenë shënjestra e 4 grabitësve të maskuar dhe të armatosur në mëngjesin e sotëm, të cilët janë futur në banesë për të grabitur sendet me vlerë dhe parat, por 4 të maskuarit janë përleshur me familje në fjalë. Me njëherë në vendngjarje kanë mbërritur forcat e policisë së Kurbinit, duke bërë të mundur kështu arrestimin në flagrancë të 4 grabitësve. Mësohet se të arrestuarit janë shtetasit Pjetër Leshi 18 vjeç, Klinsman Preçi 19 vjeç, Besmir dhe Rivelino Veseli përkatësisht 24 dhe 22 vjeç. Nuk është hera e parë që tentativa të tilla për grabitje për pak kthehen në tragjedi. Rasti më i fundit është shënuar javën e parë të korrikut në Peqin, ku familja Beqiri nga fshati Cengali, komunës Gjoçaj në Peqin, është grabitur dhe dhunuar nën kërcënimin e armëve nga 3 persona të maskuar. Diqet një tjetër shtëpi nga flakët, këtë herë ka qenë një banesë në komunën Zerçan të Bulqizës. Flakët e zjarrit e kanë ndjekur të gjithë banesën, por fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar në njerëz. Dyshohet se zjarri është shkaktuar si pasojë e një shkëndije elektrike në shtëpinë që u dogj jetoni një çift të moshuarish, i cili u ka shpëtuar flakëve të zjarrit. Në djegjen plotësisht të banesës duket se ka ndikuar edhe terreni i vështirë i cili ka penguar afrimin e zjarrfikses drejt vendit të ngjarjes. Do të vim tej me të tjera materiale. Taskforca e mjedisit në qytetin e Durrësit ka nisur një aksion për pastrimin e bregdetit nga yrat e zeza. Puna është përqendruar në zonën e shkëmbit të Kavajës me autostrad. Drejtori i mjedisit në Durrës, Edmond Diazaxhiu, sqaron se në këtë zonë po ndërhyhet me qëllim shkëputjen e tubacioneve të ujrave të zeza. Aksioni për pastrimin e bregdetit të Durrësit nga ujrat e zeza këtë vit ka nisur në mesin e sezonit turistik. Këtë ditë Taskforca e mjedisit të këtij qyteti ka inspektuar të gjithë vijën bregdetare dhe po ndërhyn në shkëputjen e tubacioneve të ujrave të zeza, të cilat shkarkohen në det. Drejtori i taskforcës theksoi se aksioni këtë ditë është fokusuar te shkëmbi i Kavajës. Kemi në bashkëpunim me prefekturën, kemi organizuar një aksion ku morim pjesë prefektura, ujësillsi, drejtoria e shëndetit publik, në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, për eliminimin e këtyre rrjedhjeve të ujrave të zeza. Patjetër që do ketë sanksione nga ana jonë si drejtori e mjedisit, po problemi kryesor është për të eliminuar
përkohësisht deri në funksionin e plot të kolektorit. Megjithëse situata mjedisore në krahasim me vitin e kaluar ka përmirësim, inspektorët e mjedisit theksojnë se vazhdon të ketë përsëri zona problematike, si shkëmbi Kavajës, Golemi dhe zona në afërsi të përrojit Agajit. Situata është problematike, sidomos që zona nga Kavalishenca deri ke përrojit Agajit. Problem janë derdhet e ujrave të zeza, të cilat derdhen në det. Mungesa e ujit të pishëm në disa zona të Durrësit dhe ndërhyrjet e task forces së mjedisit në mesin e sezonit turistik ka çuar në rënien e numrit të pushuesve që frekuentojnë këtë qytet. Do shkojmë në qytetin e Vlorës, aty ku prej kohësh bashkia e këtij qyteti vuan mungesën e një landfilli. Në mungesë të teknikave dhe teknologjive përkatëse për asgjësimin e mbetjeve, djegja në natyrë shkakton ndotje jo vetëm të mjedisit, por rrezikon edhe shëndetin e banorëve të zonës. Në këto kushte po dëmtohet edhe ekonomia, pasi shumë zona frekuentohen nga turistët. Bashkia e Vlorës prej kohësh vuan mungesën e një landfilli. Fusha e depozitimit të mbeturinave sipas inspektimeve të kryera, nuk ka asnjë parametër duke përmendur kështu mungesën e një rrethimi, mungesën e teknikave dhe teknologjive përkatëse për asgjësimin e mbetjeve, dhe më pas djegja në natyrë duke shkaktuar kështu ndotje jo vetëm të mjedisit, por rrezikon dhe shëndetin e banorëve të zonës, pasi pranë fushës së depozitimit ka shumë objekte ndërtimi. Sipas shefit të shërbimeve në bashkinë e Vlorës Genti Sherifaj, ka patur një fond prej 10 milion lekë të reja, të alokuara për krijimin e një landfilli, por projekti përkatës nuk është akorduar. Ka pasur një fond në dispozicion për të hartuar projektin e landfillit, fond i cili nuk ka qenë i mjaftueshëm dhe me insistimin e bashkisë është kërkuar shtesë për fondin e projektit, i cili nuk është akorduar asnjëherë nga ana e firmës pastrimit që ka kontratën me bashkinë e Vlorës, është duke u instaluar një impiant për ndarjen e mbetjeve dhe për riciklimin e tyre. Mungesa e një landfilli është ngritur prekosh nga ekologjistët, por situata për vitesh është zvarritur nga autoritetet qeverisë dhe lokale. Pamjet të mjegullta, ajër mbytës dhe tymi i plerave të djegura, është refreni i mbrëmjeve në qytetin e Vlorës, pasojat e së cilës i paguan gjendja shëndetësore e qytetarve. Vjen më tej me të tjera materiale nga bota. Oficeri i lartë i ushtrisë amerikane ka përshkruar kostot, rreziqet dhe përfitimet për një ndërhyrje të mundshme ushtarake amerikane në Siri në konfliktin që po përgjak vendin. Washingtoni deri më sot e ka përjashtuar mundësinë e ndërhyrjes ushtarake në Siri. Oficeri i lartë i ushtrisë amerikane ka përshkruar kostot, rreziqet dhe përfitimet për një ndërhyrje të mundshme ushtarake amerikane në Siri në konfliktin që po përgjak vendin. Shefi shtabit, generali Martin Dempsey, ofroi 5 opsione duke përfshirë sulme të kufizuara dhe vendosjen e një zone ndalim fluturimi. Ai theksoi se përdorimi i forcës në Siri duhet të jetë jo më pak se një akt lufte dhe se mund t'i kushtojë Shteteve të Bashkuara miliarda dollar. Washingtoni deri më sot e ka përjashtuar mundësinë e ndërhyrjes ushtarake në Siri. Roli i tij në konflikt është i kufizuar në ndarjen e ndihmave humanitare tek refugjatët sirian të strehuar në vendet fshinje dhe në dhënien e ndihmave jo ushtarake për opozitën. Në një letër të hapur drejtuar senatorëve, generali Dempsey analizon 5 opsione që ushtria amerikane mund të ndërmarrë në Siri: organizimi i sulmeve të kufizuara, vendosja e një zone ndalim fluturimi, krijimi i zonave të amortizuara brenda Sirisë, kontrolli i Damaskut për armë kimike. Sipas generalit, planifikimi i sulmeve do të përforconte pozitën e opozitës dhe do të shtonte presionin mbi presidentin Bashar al-Assad. Dempsey paralajmëron se Shtetet e Bashkuara duhet të mësojnë nga ndërhyrjet e mëparshme si në Afganistan, ashtu edhe në Irak. E gjithë Britania shikon dhe pret me padyrim për të parë princin e porselindur. Pallati Buckingham tha se djali lindi pas ditën e së hënës dhe peshon 3.8 kg porselindur, është tani trashëgimtari i tretë në radhë për fronin britanik pas princave Charles dhe Williams. E gjithë Britania pret me padyrim të shohin princin e porselindur. Buckingham Palace tha se djali lindi pas ditën e së hënës dhe peshon 3.8 kg. Emri i tij nuk është shpallur, pasi ishte lënë surprizë edhe vetë gjinia e foshnjës. Lartmadhëria e saj dhe fëmia e saj janë në gjendje të mirë shëndetësore. Lexoj në bulevardin zyrtar të vendosur jashtë Buckingham Palace, ku turma shpërtheu në prohoritje.
Princi William ka qëndruar gjatë gjithë kohës për krave shkëshortis të tij gjatë momentit të lindjes. Një përshëndetje me dështën e armësh pritet të jepet sot për të shënuar lindjen e princit trashëgimtar. Në një deklaratë për mediat, princi William tha se: "Ne nuk mund të jemi më të lumtur." Princi Charles u shpreh: "Unë dhe gruaja ime jemi jashtëzakonisht të lumtur për ardhjën e jetën i piton. Është një moment e përspecial për William dhe Catherine, por edhe për ne është një emocion i madh në këtë ditë të shënuar, kur lindet djali i tyre." Ndërkohë kryeministri David Cameron e quajti lindjen e princit të ri si një moment e rëndësishëm për jetën kombëtare të britanikëve, por sipasti është një moment i mrekullueshëm për një çift të ngrohtë të dashur, të cilët janë bërë tashmë me një djalë të sapo lindur. Presidenti amerikan Barack Obama ka uruar në emër të Shteteve të Bashkuara këtë ngjarje të gëzueshme. I porsalindri është tani trashëgimtar i tretë në radhë për fronin britanik pas princave Charles dhe William. Ndërkohë edhe mbretëreshja Elizabeta e dytë është rikthyer më njëherë për në pallatin mbretëror, duke hequr për pak kohë vëmendjen nga pushimet verore, të cilat, siç është bërë ditur, tashmë janë prenotuar me kohë dhe nuk do të pezullohen. Zonja dhe zotrin, kemi përritur në fund e edicionit qendror të lajmeve këtu në Channel One. Ndërkohë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për trejat më të fundit. Këtu na mi bash, natën e mirë. Natën e mirë.